106 vjetori i pavarësisë së Shqipërisë ka sjell mesazhe të shumta urimi nga politikanët vendas, por jo vetëm. Kështu, një urim të tillë ka përcjell edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Në një postim në Facebook, Haradinaj thotë se sot shqiptarët të gjithë me zemër janë një. Të nderuar bashkëkombës, sot jemi një në zemër, ashtu siç ishim dhe do të jemi gjithmonë. Dita e flamurit shënon rrimën kombjen tonë, na kujton në përshekuj se kush jemi dhe na mban bashkë si komb, thuhet në mesazhin e Haradinajt. Teksa vlerësoi sakrificën ndër breza dhe nderoi të rënët në kohë përpjekje të ndryshme për liri, pavarësi dhe dinjitet kombëtar. Haradinaj përkujtoi edhe ditëlindjen e heroit legjendar të UÇK-s Adem Jashari. Në këtë ditë të veçantë që koincidon me daljen në skenë të UÇK-s dhe ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari, kujtojmë sakrificën e shumë brezave dhe nderojmë veprën e të rënëve në kohë përpjekje të ndryshme për liri, pavarësi dhe dinjitet kombëtar. 28 nëntori i bekuar është historia jonë e lavdishme dhe synimi ynë për të ardhmen e përbashkët në vlerën euroatlantike. Urime e festa e përjetësuar ndër shqiptar, përfundon urimi i kreut të qeverisë të Kosovës.